понесем, ме сукцеса чекан до джадвити 2018 на Комунën e Prishtinës. Мут наш фалос не дисан гадо. Ka qenë fillimi i mandatit të dytë, do me thonë, në Komunën e Prishtinës, ku i kemi 100 zotime, dhe ajo që ka mund të them është që të gjitha i kemi fillu, pra kemi vazhdu edhe me reformën në shëndetësi, kemi vazhdu me projektin e ndërtimit të 5 shkollave, me bankën botërore, jemi para për fundimit të tenderit për parkingun në Toksor, e plot projekte të tjera të cilat kemi përfundu blemin e autobusve, plani mobilitetit të është përfundu. Pra gjitha janë këto gjëra të cilat i kemi pas në plan dhe jemi në rrugë të mirë për të implementu 100 premtimet e fushatës së vitit 2017. Po ashtu, lajme të mira për Prishtinën, pa dyshim janë kalimi i ligjit për kryeqytetin, që zyrtarisht neve na bën edhe kryeqytet, dhe po ashtu kalimi edhe i pallatit të rinis në pronësi të Komunës së Prishtinës. Me qëras të dyja, kisha me thonë, ngjarje të vitit 2018, hapin perspektiv të më të tjeshme të zhvillimit të Prishtinës. Tani në vitin 2019 kemi 10.8 milion euro më shumë buxhet për shkak të ligjit të kryeqytetit, po ashtu duhet ta fillojmë policinë e kryeqytetit, mund të hapim ndërmarrje publike, dhe në anën tjetër, pallatin e rinis, do të thonë, jemi në rrugë të kalimit fazës emergjente për kalit të zhvillimit. Me që e përmendët edhe palatin e rinisë, dim që tash më është nën menaxhim të Komunës Prishtinës. A muna të regani se kur pritë të fillojnë punimet për palatin e rinisë? Kam thënë atë ditë në vizitën e partë të palatin e rinisë, zyrtarisht si administrator menaxhus të palatit, që është një fazë emergjente, sepse njëherë prej momentit që e kemi marë, ne kanë fillu të blokonë llogaritë, për shkak se ka një borxh pallati i rinis për një vendim gjyqësor për shkak të djegjes së sallës mbi 3 milion euro. Pra ne një herë kemi pagu pagat, tash po shkojmë drejt kthimit të borxhit, domethënë, e pastaj shkojmë drejt mbledhjes së borxhit dhe fillojmë me renovimin e pjesëve të ndryshme të pallatit të rinis. Disa mund t'i përthekojmë vetë kështu me thonë me fondet tona, ndërsa për sallën e madhe po kërkojmë donacione nga fillimisht nga Komisioni Evropiane, pastaj edhe nga donatorët e tjerë sipas mundësive. Kryetar, pjesëmarrja juaj në negociata për dialog gjithsesi se ka ngjallë reagime në kryeqytet, në veçanti nga opozita në pushtetin komunal. A mendoni se me këtë pjesëmarrje po lihen anash punët e Prishtinës? Absolutisht jo, do të thonë prioriteti jam menaxhues, është Komuna e Prishtinës, kam dy nën kryetar, kemi një numër të drejtorive, administratë prej 700 personave. Pra ne e mbajmë në linjë atë listë reformave dhe premtimeve të cilat i kemi mbajtë. Nuk do të afektohet në asnjë mënyrë, këto janë para gjykime dhe natyrisht opozita e ka keq kuptuar si duket edhe rolin e opozitës që është me shoh dhe me kritiku bashkë për çdo shka, natyrisht gjithmonë ka hapësirë për kritikë, mirë po do t'i shohin edhe ata vetë se projektet do t'jenë në vij. Mendoj që në vitin 2018 problemin kryesor që e kemi pasë, ka qeni natyres politike për shkak të ndamis së levizis vetë vendosi. Dhe kjo nga ka shkaktu, dhe me thonë, një problem në funksionimin e kabinetit në nënko, por edhe këtë tash e kemi zi dhe jetësim për para, vazhdojmë me projekte që i kemi pasë. Flasim edhe për dy qerdhe cilat kanë filluar të ndërtojnë në vitin 2016, në kodrën e trimave edhe në lagjën Topane. Dje se gjitha punimet faktikisht kam përfunduar, kur pritët hapet me që kam pasur 120 ditë pune edhe pas taj hapën? Kodra e trimave është para shpallis e konkursit për fëmi, kështu që i besojnë në gjatë janarit hapet. Qerve në Topane, kompanija e cilja ka pas, nuk i ka përfundu disa punë që i kanë betë në fund, e kemi shkut kontratën, kemi shpallë tash të nderin e ri, për të konë vlerë, nduke se 40.000 euro punë, që kanë betë dhe po ashtu dhe aty kemi fillu procedurat për përzgjedhjen e këshillit dhe pastaj konkursin për fëmijë. Pra one në 3 mujtë e parë të vitit 2019 pres hapin e dyja këtyre qerdhe. Dhe për fund kryetar, cilat janë planet për vitin e ardhshëm të Komunës së Prishtinës? 2019 është një vit ku ka tepër shumë edhe projekte infrastrukturore dhe kisha me thonë një rritje të buxhetit të dukshme. Pra pres që të filloj punën, do me thonë që të fillohet puna në ndërtimin e parkingut në Toksor të Fakultetit Filologjik, presim parking Prishtinën, 3 milion euro janë dhënë për shtiqje të bicikletave, ta ndërtojmë rrjetin primar të bicikletave, besoj që do të japim fund temës së pallatit të sallës koncertale dhe financimit që duhet të bëjë Komisioni Evropian,
është nda buxheti për rrugën A nga nivelli qendror që të filloi në vitin 2019, është dërguar kërkesa për financim në Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim dhe në Bankën Evropiane të investimeve për financimin e UNAZ-s që kushton 100 milion euro, pra UNAZ-a e mbrëmshme e qytetit. Ka tepër shumë projekte dhe unë besoj që do të jemi në gjendje të absorbojmë të gjitha këto projekte infrastrukturore. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit dhe juve.